Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, ka inauguruar rrugën e Kodërvilës, një rrugë e cila prej të paktën 2 dekadash ishte në gjendje të rënuar. Rruga e Vilës, së mbretit Zog, të cilën të gjithë banorët e Durrësit e njohin shumë mirë, ndodhet në lagjin numër 1 të qytetit dhe është gjatë 1030 metra. Sot këtu, në banorët e lagjes numër 1, të lagjes të Kodërvilë, vi edhe për të përuruar një investim që bashkia e Durrësit me fondet e saj realizoi për përfundimin e kësaj rruge shumë të rëndësishme për ju që banoni këtu, po jo vetëm për ju, edhe për qytetarët e tjerë Durrësit të cilët vinë edhe vizitojnë këtë rrugë, sepse historikisht kjo ka qenë një rrugë turistike për arsye të monumentit shumë të rëndësishëm që është vila e mbretit Zog, ka qenë gjithmonë një pikë referimi, një pikë ku të gjithë dursakët kanë ardhur, e kanë vizituar dhe nga këtu kanë parë detin dhe gjithë bukuritë e qytetit Durrësit.